Për shëndetje, unë jam Klita Tani dhe së do flasim për pozicionimin e pacient hemiparetik në shtrat. Kemi bërë leksion në pozicionimit të pacientit në shtrat të veçantë, por këtu ka disa detajet të tjera të vogla të cilat është mirë që ti keni një leksion të vequar për pacient hemiparetik. Pacient hemiparetik, edhim shumë mirë që hemipareza ndodhë në rrasi që keni dëmtim të njina hemisferave të trurit, dhe keni hemiparez kontralaterale, që mund të jetë spastike ose hipotonike varet nga stadi pacientit. Ta një që ndodhë, në moment që kemi një pacient hemiparetik, shumë e rëndësishme është që të fokusohemi në anën paretike, në anën e stëmur të pacientit. Baza kërësore është që gjithmon të mbajmë pozicionin antispastik, që gjithmon të pozicionojmë pacientit në mënyrë që mos të stimulojmë spasticitetit dhe të parandalojmë përkejsimin e spasticitetit. Kjo ky është qëllimi kryesor, plus normalisht dhe qëllimeve të tjera që është parandalimi i dekubit ose kontrakturave dhe përmirësimi i qarkullimit të gjakut. Ëm <të> nëse pozicionojmë pacientin në anën paretike, normalisht gjason shumë me me pozicionin e, e, normal të një pacienti tjetër në në anën e stëmur, por keni parasysh dy gjëra. E para punës ë Në moment që pacienti është i shtrirë në anën paralitike, krahu i pacientit duhet të jetë i hapur që të stimuloni hapjen e dorës dhe pozicionin antispastik, sepse pozicioni spastik është në mbyllje në pronacion fleksion të brylit, ju vetë stimuloni hapjen e dorës. Nëse pacienti nuk nëse kur ju lironi spasticitetin, atëherë pacienti do fillojë të hapi dorën, atëherë mund të vendosni një top të vogël këtu tek dora që mos të rikthehet spasticiteti. Kështu që mbani dorën hapur dhe e dyta pacienti nuk është i mbështetur asnjëherë tek koka e humerusit dhe të gjithë artikulacionin glenohumeral, Por skapula është në abduksion dhe pacienti është pothuajse si mbështetur te pjesa e skapulës, kështu që keni një farmë të tërheqje të dorës, sepse çfarë ndodh nëse pacienti mbështetet 100% tek koka e humerusit ose tek glenohumerali, mund të të shkaktoj probleme deri në subluksacion dhe luksacion të artikulacionit glenohumeral dhe juve nuk e doni këtë gjë. Kështu që gjithmonë çoni skapulën pak në tërheqje dhe në abduksion dhe pacienti është i mbështetur tek supi vetë dhe të skapula, jo të koka e humerusit. Kjo është shumë e rëndësishme. Nëse kemi pozicionin supin, atëre nuk është aqë i preferuar për arsujtë të dekubituseve që mund të ndodhin në sakrum, oksipitum, bryla dhe të themrat, për gjithësi si në pozicionin supin, kini për arsujtë që prap krau duhet jetë në pozicionin antispastik, antispastik dhe ekstremiteti poshtëm nëse keni intrarotacion të ekstremiteti poshtëm atëherë do të stimulon në ekstrarotacion dhe në abduksion sepse shumë shpesh pacienti e mbanë në abduksion dhe gjithmo stimuloni ekstensionin e gjurit sepse mund të shkëri në fleksion në spasticitetin e dukshëm. Në anën, nëse shtë një pacienti në anën e ti të shëndetshme, e shikoni atëherë që pozicionin nuk është realisht anash po është në semi pronacion dhe pacienti ekstremitetin e sipërm dhe të poshtëm i ka të hapura të dyja dhe të mbështetura në në yastik. Kjo që paka shumë tekta pacienti mbani tre pozicione, pozicioni supin, pozicioni të anën e shëndetshme dhe në anën e sëmur. Edhe shumë e rëndësishme për juve si fizioterapist, edhe gjithë mjekët dhe infermierit është pozicionimi i pacientit në dhomën e vetë që të parandaloni sindromin e neglizhimit, parandaloni neglect sindrom që pacienti nuk njeh anën e tij sëmur, të sëmurë, që mund të ndodhë shumë shpesh te pacient hemiparetik, duhet që pacienti i anës së tij të sëmurë të jetë e tje sëmur, e anuar nga dera dhe nga të gjitha anët për shumë si televizori ose e, uh, komodina tjetë anë në anën e sëmur pse, sepse pacienti gjatë kosë që ka të gjitha i gjërat nga anën e sëmur automatikisht do këthi kokon nga anën e sëmur dhe do stimuloj vetën e vetë që të kuptoj që eksiston dhe kjo ana e sëmur. Nëse çdo gjë e keni nga ana e shëndetshme, pacienti fillon dhe nuk e përdor fare anën e tij të sëmur, dhe fillon dhe e haron, trupi i e haron që ekziston, sepse nuk jepen informacionet e duhura në sistemin nervor qendror. Kështu që kjo është shumë e rëndësishme që orientimi i dhomës të jetë i gjithë orientimi i dhëmës tjetë nga ana e sëmur e pacientit. Kjo, dhe në spital, sa tjetë e mundur, dhe në shtëpi, që pacienti nëse ka krevatin e tjilë, nëse përshomu ka anën e djatë si, si rasti këtu modelit të, um, të sëmur, atër duhet të jetë në krevat në pozicion të ti që a i të qojt pas të nga anën e djatë dhe quar në krevati, dhe gjitha këtë dhe bëjmë në video praktike që të shikoni se si duhet në bërë, por gjithës e si kjo është baza kërësorë që të parandaloni sindromen e glizhimit. Uh, dhe me këtë uh, e mbyllim dhe këtë leksion, është leksionin shkurtër, i nevojë shumë për të përmbledhur dhe informacionin e aksidentës rëpërvaskularës të mos, dhe ju falem dhe shumë për vëmëndin, shifemi të videot e arshme.